want you to breathe me. Let me be your air. Nëse vera kishte parë të triumfojë nga një ran modele të shkurtra të flokëve, apo dhe flokë të gjata dhe me ondë, apo dhe të mbledhura me bisht, Dimi preferon të synojë me modelet me gjatësi të mesme. Nagipi nga saloni bukuris Arta dhe Nagipi do na flasë për trendet e stinëve vjesh dimër. Oshti mesatare, dhe i dekrat ose apo dhe, oshti farë, po ata njerës që nuk kanë zgjidhje, unë e di ata që jenë shumë pishman pëse i kanë prej flokët, vetë me pas durim, se dimri e ka është një stinë ftoft, me në gjyra natural jam. Si vjetëm shumë jem për në gjyra natural. E ta është s'po di, ose dikon ombre pa. Për shumë ko, është konsiderua një gjatësi komode, një fazë që kalon të nga flokët e shkurta të kato të gjatat, por kjo gjatësi është të përshtatshme për të gjitha moshat. Është shkaku se nështë njësë që si kanë kry pushimet ose që s'kanë pas më shumë në për pushimet e për sene, atë e normal që nuk dëmtuat floko, po shumica që i kanë kry pushimet krejt, është floko pak ma i dëmtuun, pak ma ato, apet du të me hap, apet ka shumë pun. Shumica lypin për me mbyë flokin. Po, ka njerës, e njëta është si delin vjesht, me njerët të abonë me mbyë flokin se ta shumë vjesht njëna. Janë disa ngjyrat që mishmi shumë nivel të hidrogenit që shumë të butja. Përshkak që floko me blansh kur është, edhe ngjyra e mbyllë për mi është pak zorë se zorë e manë, edhe është pak e egrë, e thonë flokin. Kështu që aty nëri kësha propozu që ma mire kanë shumica i lyjë vetë. Po ata që unë i kësha propozu, më bërë me shku të frizeri, me formë me to që me ndërgjenë pak ma të burë, se gjyra se gjyra pak e thonë flokin. Në rastin e flokëve kaqurela, është kohë t'i stresoni me drejtues. Në fakt, stilet më të famshë kanë krijuar linja të veçanta këtë sezon, të thjeshta dhe me pamje të mrekullueshme. Një frizurë që nuk është e rregullt, mua jam pëlqen. Gjata dhe rebel, ose të mesme dhe simetrik, janë dy kategorit më të preferuara, që nuk dalin nga moda kur. Oshë pak ma floko ma i gjallë dhe më ngjyrat ma të mbyllë ta pak. Po, unë e pa të thonë edhe pak sa herë që ngjyrat e dhe sa unë i dur shumë, ngjyrat e kuqe, ngjyrat e vjollë, ngjyrat e kajrë, ta gjemë crazy color, qa ka krejt. Po, anën tjetër, unë halo për e atyre nuk e që i dorë, edhe pse ja ka rritë pak tash mu hek, ose ka mu bajt vitin tjetër prapë, se na jena pak një periud, pak ma mrapa jena, po thëm prap që ato një duhet në zemër dhe apet komi përdor, edhe pse në gjyrat pak ma të mbëll të atashtë. Për ju, që ju ka ikur durimi të prisni derisa flokët tuaj të rriten, Extension është zgjedhja juaj më e bukur dhe më e lehtë. Zgjidhja më e mirë është se për shembull ti. E kjo ti rrit me 1 minutë këtu. Ditë sotet ka shumë zgjidhje për shembull. Nuk do me thonë se floku për 6 mujtë jetë rritët që ka që më nëmë thonë. Në extension, nuk do me thonë floku se floku është original. Unë e përmëre i qërë, ka mëre kjo floku e original është. Nuk ka shansa që kjo floku e lim është. Nuk ka shansa më prishë, po më varët krejt edhe prej frizerit sa i manë që është.
Mirë po, ajo që dominon në këto dy stin të ftofta, janë flokët me ngjyrat të ndezura. Apo, edhe ngjyrat që shkojnë nga ngjyrat të dheut. Pas një vere të nxehtë, floku është tharë dhe kërkon një trajtim më të veçantë. Dhe që të kemi flokë të shëndetshme, duhet përdorë vazhdimisht maska, së paku një herë në javë. Na Gipi ju propozojmë vajin argan për të gjitha tipet e flokëve. E vetë një sen është, unë e thëmë, nesit, normal është premja, pak poshtë dhe pak maska tjenë. Kom maska unë e shumë, po qka unë e ju kësha propozu është argan oil. Vaj argan i kos, diso për mbojtja, ajo është edhe për likure mirë, se unë e kom produktin e një hitu në e kom. Unë efektet, unë që kom unë bi përdor të klientat e mi, është fenomenal. Ja ka riparu flok 1 milion %. Vaj argani, është ta riparu flokën 1 milion %. Flokët, e kom provu flokët e djegun a shumë. A ka përmbajtet keratinës apo? Ka. Është një sen që edhe likurën po ta riparu, para më nëti jo më flokën. Aja që të me thone, ja, shumë i senë me që e në kohë e kanë edhe shamponin. Po, une me maska shumë kom punu, me shampona shumë kom punu. Po, nështëta ju më ratu, nështëta si më ratu. Kom thonë që, po, ku në fundit unë me vaj argan, shumë i thonë që. Shumë. Ey, pero acá no perdas el tiempo, aprovecha el momento y tranquila, negate y enfare, yo te pa acá, dale, vamos ya. E jep një rëndësi në zgjedhjen e shampos dhe zgjedhjeni sipas tipit tuaj të flokëve. Dhe sigurohuni nëse likura ju është me vaj ose e thatë. Dhe zgjedhni shampon e duhur, që floku juaj të shkëlqej dhe të jetë i shëndosh. The business.